Sergei Chichan, hot kechen jaji? He? Kai kurmami kadal jiro me sokut kambulur brenda? Oh, Lidio! Ti e mo Lidio? Uriam, ti çfardo? He? Po i qo pak farko si desha. Po kam ardhur të pendohem, o? Po i ko s'kam ko për ty. Unë jam duke u penduar për vete. Po miro pendohem i me radhë. Pendohu ti në fillim, pastaj të fal unë, pastaj unë të fal ti. Vërtet? Pa. Do më të gjosh? Pa. Do i pranosh ti pendimin tim? Pa, unë po pranoj pendimin tim, jo mos pranoj tendin. Vetëm të dua këshu, e, ti eshi sinqertë, si që kam qenë unë me ty. Po. Gati, fillojmë. Kush je ti? Nga vjen? A? Çfar je? A? Po, hiqo, jetim jam. E, këtu së të ndimoj dote. Ne nuk po gjejmë mama tona, jo të gjejmë tenden. Ore, unë nuk jam ky që shikon ti orë, por jam tjetër, jam i pa fityrë. E pa te e di unë e di. E di s'ka nevoj të ma thuash ti, e di. Ashtu? Ta. Po, nga e di ti që jam i pa fityrë? Po, që kur kam ardhur unë këtu, kam disa kohë që pendohem para te, edhe s'ta kam parë njërë surrati në njëri. Po, jo, nuk e kam në atë kuptim. Jam i pa fityrë sepse kam gënyrë. E më mja. Kam gënyrë. E më mja. A i që më su bejmera. Nuk pendohet burri se ka gënyrë njërë. Më vretë në gjegja o njëri. E? Po mirë më plerë, pse nuk më thua mua ti që ta gjej edhe t'ja prez biletën ta qojnë atë dunjat e që? Kujt? Ja kësaj ndërgjegjes. Po jo, nuk më kuptov. Pa, ndërgjegja është si të ta them unë ty. Pa i që mos më thuaj, me je për mua një fotografi edhe ta qojnë atë botë për 2 minuta unë, mos e zja. Dhe jo, ndërgjegja është ajo pjesë e vetës honë që na bënd të pendojmi kur gabojmë. Po pse s'thua ti që qenke i smurë? Po, shko vizitohu se është virus, ikë se ben mutacionin këthej prapë. Dua më shirë. Kam gënyë e njerë dhe dua më shirë prej teje. Po të shitë të më kërkoj një shëlirë të ajep një, po më shirë ajë kontrolon nuk kam as një qikë për kokën time. Unë kam gabuar thello njeri, jam s'jelë shumë keqë me disa njerës. E më mja, gabim eshtë po të silesh mirë me njerëzit. Nuk pendohet njeri u se ka gënyuar njerë, leri këto budale që qëtë. Nuk është gënyeshtë e vogël, nuk është gënyeshtë e vogël. Kam gënyuar fëmijët e mi. Ua, punë madhe, po edhe mua më ka gënyuar babaj. Sa erë më thoshte, kur të marë rogën do t'ja 5 lejka as njerës më dha. O mirë, ma sot është ndryshe, gënyeshtra ime është parimore. Se, që është kjo gënjështër parimore që se diu? Po ja, i thash fëmive që plaku i vitit ri nuk eksiston. Po ti i paske fëmijit budalen. Po pëse, eksiston plaku i vitit ri me 100.000 leka pensiona, e? Po për këta arsye, me iku gruaja nga shtëpia. Ua, po edhe jo paska qenë budalaçki që beson që plaku i vitit ri eksiston. Ma shgrinjeve, tha, mua dhe kalamajt, dhe iku për fare. Ti iku gruaja nga shtëpia? E? Po ti qenke për të uruar. Do në që i rastësh. Po, sa mirë. Po jo, unë e dashuroj gruan time. E më mja, po edhe unë kam dashuruar njerë gruan e njerit, edhe në fund më la, i ku me të shoqin. Qa teres kam dashuruar me tani? A, jo, ti nuk më kupton. Unë kam gënyero njeri. E më mja, ne kemi vrare, s'ta tha njeri, falem deri ti ke gënyere. Jo, unë nuk ja fal vetës këtë gjithë që kam bërë. Si? Nuk ja falë vetës këtë gjë që kam bërë. Po si ja falë ti, po të falë unë, o pse jam këtu? Ja që të falë ty. Për të falë unë jam, jam shiko mua këtu nësi. Me shiko ku je? Të shikoj. E, qështë, unë nuk të shikoj. Me shikon? Të shikoj. Dhe u gati, edhe thuaj. O i penduar, unë jam penduar. Gati? O i penduar. Unë jam penduar kur kam thënë që plaku i vitit të ri nuk eksiston. Bravo të qoftë, bravo. Bravo, do të shpërblej për këte, do të gjej një grua tjetër. E kisha ruajtur për vete, po do t'a japë ty. Po jo, unë kam nevoj për kalamaj. Po i ka jo të gjitha. Gatje, ke edhe kalamajtë, i ka me shkollë të lartë, me rogë, buri nuk e ka se ja kam quaru në atë dynja, ri i qeta një, ajtë të trashigojsh, të trashigojsh. Asë më kupton, ti kriminel, ti kriminel ngelesh, do pendojsh atë këty unë, puh! Po pëse me pështunë se ma nëzore syrin? Të puti! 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 Puti!
puti. Pa pupi. Pa pu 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 pu